Po Gradeci nuk është vetëm një qytet turistik dhe me njerëz mikpritës, po Gradeci është prej atyre qyteteve ku bashkëtesa fetare është po ashtu për të marrë shembull. Jo rastësisht në qytetin liçenor u organizua edhe konferenca mbarkombëtare të bashkuar për punë dhe vepra të pranuara tek Zoti i Gjithësisë, e cila pati për iniciator Bledi Çomo dhe vëmendje të veçantë nga kryetari i bashkisë po Gradeci Ilir Xhakolli. Është një eveniment i llojit veçantë, i cili në preambull dhe në thepin e vetë ka paqen. Dhe ku më bukur se nga po Gradeci mund të përcjellim këto mesazhe. Kjo është një temë shumë sensitive për opinionin publik, sigurisht edhe për vendin që ka zgjedhur po Gradeci. Duke marrë mesazhet që ajo na përcjell, ne na motivon që të vendojmë dhe të merrem akoma më shumë me qëllim që të ruajmë atë traditë të hyrë dhe të shkëlqyer të popullit shqiptar që është bashkëtesa fetare. Nëse ne flasim për Shqipërinë si një rast i modelit më të bukur që edhe ja tregojmë botës të tolerancës dhe bashkëtesës ndërfetare, faktikisht ne këtë e kemi të ngjitur. Duhet jemi bashkë, duhet bashkëpunojmë njëri tjetrin se kështu e kënaqim të madhin Zot. I përkas besimit të këtij shteti ortodoks, por respektoj të gjitha fetë të tjera, veçanërisht Islamin, fenë e paqes, majoritare në Shqipëri, e cila ka përshëndetje më të bukur, më të mëdhenjse, selam aleikum, aleikum selam. Krahas drejtuesve lokal dhe qendror dhe drejtues të religjioneve fetare, në konferencë referuan emra të njohur si Ziber Lata, Petrit Leka, Ilir Hasani, Flori Karaj, Elvira Dabërdaku e të tjerë.